Mirdita, wenn wir servieren in der Cuisine Intime und am Rimonda. Sot e kam për juve dy receta. Dy receta shumë shpejt edhe të mira, sepse janë me kokos edhe kokosin shumë e kamarak. I kam menion këtu dosi bombica edhe këto bon me dy përbërës. Supakat se tira dili direkt, po ja kalzoj masanej. Me dy përbërës se bohën njëherë me tomel kondensuar, që është, pa, e shenim video, është pak ma i trash, edhe me kokos. Dhe janë shumë të mira dhe mundi mi vënum që shtu me një dishka dhe mi lëmë për shembl në midis tavoline dhe kur djën dikush me marrë ka njo ose për juve për qef, janë shumë të shpejta dhe të mira. Dhe në këto nën tjetër, i kam do si keksa ose si gurabia që janë me shlag në midis edhe këto janë shumë shumë të mira edhe në fillim ato keksat janë pak ma të trash që ka dhe qëfar keksa i përdorim. Paketa është shtu, pak ma e move. Gjemanisht e kanë indrin aja pletsjen dhe shqip pivje keksa dvezëve. Ama, shikoni video, jam pak... Apo shien... Jam pak ma të forta. Po, masi i keni pregadit në ketë mënyrën kështu, janë te për të mira dhe bohën të buta, do me thonë mundet me hongre dhe dikosht që ka probleme me dhomë. Ska bashkë interesant, apo kuptani. Janë te për të mira edhe e kanë ishje shumë shumë të mirë. Po ma mi shikoni video që shi pregaditi dhe tash të fillim. Për recetën e parë duhet mas pari do kokos. Dhe këtu tash e qesën këtë tjelën e vogël pak. Edhe kretë këtë tjetërin këtë modën. Tash më duhet do tomël i kondensuar, ndo këtë thuar shqip. Unë e këta e kom blektu në Gjermani në Reve, për ato që jetoj në Gjermani. Dhe këta tash ja qesë këtu krejt. Tash e përzi. Tash, masi e kom përzi mirë, e shtin ja 1 orë ose 2 orë në frigorifer për muftof. Tash, masi ka po shuki kremi, i marmi edhe i bomi në rumullak të vogër, me një qësi luge të vogër, me dorë. Edhe i shtimi në kokos, edhe tani mumi milon edhe pak muftof edhe janë gati. Qështu? Për recetën e dytë ju duhet ndo që si keksa, në se cilën qitore, më një me gjithë që janë kështu tjeshta. Tani këtu e kam do krem, hopla që i thurni në Kosovë, tani e kam do tomël edhe do kokos. Këtu e kam një pluhër një sheqer vanilës edhe një tre paketa, gjemani se kanë jemi në zanë në shtajfë, por shqip nuk përdi sigurt është pluhën që... Këtë hopla, këtë si shlak që je baj tani, kjo e forcon edhe nuk e le mu shlu. Po përbërës të tonë do t'i shkruj për funi video dhe tani isha një eksakt që akum përdor. Tashma si e këm rej pak me mikser, ja qesë një sheqer vanilës, edhe trek si paketa që janë për shlak. Tashun e këtu e kam një kese që ishin të ashlavin, po si më stakini këtë kesen me që si bishti për tham tashë, dhe që e qesë shlagin, muni me mërë edhe një kese të thjesht, edhe tani me vënu që shto në ta, me shti shlagin, edhe tani në fund, mi aprej pak atë mojën, edhe tani muni edhe me ata me qitë shlagin ma mirë. Tash e merë një keks, dhe ishin një tomël, tani në kokos,
Tani ha qëtë një do shlak, qështu, ose këtë kremën qështash. E mërë një keks tjetër, edhe këta ishte një në tomën, në kokos, edhe e mloni, edhe e trus një pak. Te e për të mira. Edhe ato shumë i kamerak, a mund që të të rumëllak të atë, sigura bje te e për te e për të mira. Edhe sot, fajn dhe shumë për shikim, shpesoj që keni mujt me pon video mas hapi që shikun bo, sepse që shë posh unë në video, kishin dojnë pak si trubullt, ose pak si terë, po apet se apet besoj që mundi mi pa mirë që shë jam bo, dhe përbërë se do t'i gjeni, se petheri di kanë me këtë pyronë, aty për funin video, në atë përshkrimin e video, si kur qdo herë, dhe faleminderit shumë për shikim, shpresoj që ka pëlqyer dhe do t'a provoni edhe ju tash një ditë, sidomos që to si me gurabia tepër janë të mira, e qashtu, faleminderit shumë dhe inshallah mirë po hapshim në misione tjera.